Pas paralemrimeve për protesta nga anë e vëmëro dhe pëmënens kanë reaguar nga lidhja social-demokrate. Nga ti thonë se me këtë hapë po dëshmojt se tentimi për blokim aktiv të kuvendit ka dështuar dhe tani po zvencojt me protesta në rrugë. Deputeti Darko Kaevski thekson se vetë fakti që vëmëro dhe pëmënesi duhet një muaj që të organizoj protesta, plit për problemet brenda partijakit të Mitzkoskit. A i bënë thjeri opozitës që të mos varitet në kuvend, ligji që si shtekson janë në të mirë të qytetarve. Protesta është e drejtë demokratike e opozitës, por ajo që Mitzkovski ti nevojit të një muaj plot që të organizoj një protest, flet për problemet e brendshme që i ka, me qëllim që të ambaj koltukun e ti në palatin e barë. Tanë i pasi rezultuan të pasukseshme blokimet në kuventët dhe dështuan, është e radhës që deputetet e vëmëro do pëmënestë të taktojnë seancat e komisioneve ku blokojnë ligje të rëndësishme për qytetarët, dekleroj Darko Kaevski deputet i lesë dë mës por nga vëmëro dhe pëmëneja. Numrojnë arsyet përse qytetarët duhet të dalin në protesa dhe u bëjnë thiri atyre që të bashkan gjitën që së bashku të bëjnë ndryshime. Êshtë të bërë shumë, heshtja nuk është opcion. Protest për rëzimin e qeveris më të të mëdhjet qërëshor, protest për ndryshime dhe jetë më të mirë. Pushteti kishte periud të gjatë për të tregua rezultate, por jo vetëm që nuk tregoj rezultate, por dhe futi në një varëfëri të madhe. Inflacioni është dy shiflore pagat asë njëherë nuk u rritën. Krimi dhe korupcioni u bërë në mënyrë e punës, lësë dëmë dhe bëdëji në mënyrë katastrofike u balafaquan me krizën shëndetësore, deklaroj Mile Lefko, fantari Komitetit Ekzekutiv të Vëmëro dë pëmënesë. Ndërko që opozita insiston në zjedhje të shpejta të parakoshme parlamentare si mënyre vetme për dalje nga kriza, lësë dëmëja edhe gjatë ditës e sotme. Për sëriti se qërshtje zjedhjeve është e mbyllur edhe sa ato do të mbajnë afatin e regullt në vitin 2024.